Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka rritur kapacitetet për pritjen e turistëve. Nga kuvendi zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës, theksoi se gjatë këtij viti pritet një rritje e konsiderueshme e fluturimeve në vendin tonë. Ndërkohë, në fund të këtij viti, parashikohet mbyllje e punimeve për aeroportin e Vlorës. Një mas krahasuese e qartë. 13.000 metra katror ka pasur në terminale ky aeroport deri në vitin 2020, ndërkohë që sot ka 40.000 metra katror. Pra shtuar me tre fishin e tij, më shumë se tre fishin, për të akomoduar të gjithë fluksin e pasagjerëve dhe trafikut që aeroporti i Tiranës ka. Numri total i fluturimeve parashikohet të rritet gjatë vitit 2024 përkatësisht 10% krahasuar me 2023-in dhe 55% krahasuar me 2019-ën. Brenda pak javësh do të hapet gara ndërkombëtare për ndërtimin e aeroportit në Gjirokastër, i cili do të jap zhvillim turizmit në jug. Sigurisht, për të pasur portën e katërt, do të na duhet që brenda muajit maj ne të hapim garën ndërkombëtare për një aeroport të katërt në jug. Për të mbështetur zhvillimin e aviacionit civil, zëvendës kryeministria tha se në vend do të ngrihet një akademi për të nxjerrë profesionist. Në bashkëpunim me ICAO-n, gjatë vitit 2024 ne do të kemi mundësinë të themelojmë për herë të parë në Republikën e Shqipërisë akademinë ajrore, për të përgatitur kështu të gjitha stafet e nevojshme që do të kenë mundësi për të punuar në të katër aeroportet e vendit në të ardhmen. Në parlament u diskutuan ndryshimet në projekt ligjin për Alp Kontrol, të cilat Balluku i cilësoi të rëndësishme për menaxhimin e zhvillimeve të fundit në aviacionin civil.